do të financojmë në 4 vite të ardhme me qazimin dhe me Aleancën për Shqipërinë Europiane drejtim Elbasanit, pa tjetër shumë më shumë se sa në këto 18 muaj. Kryeministri Edi Rama pas ditën e sotme u ndal në qytetin e Elbasanit, ku filloi një takim me banor ku u prezantua dhe kandidati i majtës për bashkin, Qazim Sejdini. Rama u ndal te Këshilli Bashkiak, ku theksoi se me ndryshimet në kod do të jenë 50% të kandidatëve gra, ku nuk harroi të lëshoi edhe një batut. Megjithëse ra një shi dëndur për disa minuta, për kryeministin e majta ka kandidatët e duhur dhe vizionin që i duhet vendit. Besoj shumë që populli ka pas shumë drejt ku kanë zirat fjallën, po të deshe mua betri me bura, po të deshe të mbarosh punë, gjej gra. Motej Zoti Rama u ndal të punësimi ku tha se dukshëm ka një rritje të numrit, me gjitha të ka ende shumë punë për të bërë. Në 2014 ishin 87.000 më shumë të punësuar se në vitin 2013 tha Rama, por ka ende shumë punë për të bërë në këtë aspekt. Ndërsa kritikave që vijnë edhe nga brenda e majorancës, kryeministri u përgjigj duke thënë se ndryshimet e shumë pritura nuk mund të vinë për 18 muaj. Sigurisht që duhet të jesh i marr ose duhet të jesh i lig ose duhet të kesh të dyja bashkë për të këmbgulur, siç këmbgulin ata që deri dje i kishin të gjitha mundësitë të bënin gjërat që sot thonë se kishin pushtetin dhe ndërkohë kërkojnë llogari për plagët që ata i hapën ose që pushteti tyre i thelloi. Ne sot kemi të drejtën që themi me krenari se ne kemi marrë kthesën luftën kundër papunësisë.